Tenderu armiç të afërjush, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e radhës të përgatitur Enkas për ju. Sot në studion time online, i ftuar është teolog Vladimir Kera nga Tirana, i cilin e falenderoj përzemësisht për pranimin e ftesës të jetë bashkë me ne. Profesor, ju faleminderit shumë dhe përshëndetje nga Shkupi, mirë se na erdhët. Faleminderit shumë për ftesën. Përshëndetje më të mira për ju, për programin, për gjithë miqtë tonë, kudo ku janë edhe vëllezër dhe motra. Shkup, ku do për në ndjegim. I fajnë tirit. Ne dhe sot me profesor Vladimirin do të diskutojmë për vlerën e njëriut dhe atë në tri aspekte, atë të krimit, vlerën dhe funksionin e ti, si dhe qëllimin e ti në botë. Para se dhja filloje, do doja të prezentoj shkurtimisht profesorin, i cili pas përfundimit të medresës të Tiranës, kryen studimet universitare në Universitetin e El Azharit në Egjipt për ftesë dhe kulturë islame, pastaj në Shqipëri ka përfunduar universitet tjetër për studime psikosociale, pra psikologi dhe sociologi. Njëherit, përderi sa po diskutonim për mënyrën se si do të realizohet diskutimi i sotshëm, më dha një do më thënë, një emër dhe një libër më propozoj të lezoj atë dhe atë që brenda vëndën gjatë lezimit pasta në një thënjë që mua më lafë shumë për shtypje. Dhe atë thot Alex Karel, njëri uritet kur frymëzon për një qëllim të lartë dhe kur studis frymëzon të mëdha. Sakrifica e vetvetes nuk është shumë e vështirë për atë që digjet nga pasioni për një aventurë të madhe. Pra sot dhe diskutojmë nga një prizëm shumë ndryshe, nga një perspektivë shumë ndryshe, dhe është kënaqësisë që sot në studio do të kemi profesorin Vladimir dhe urdhëronin profesor fjalë është juaj. Shumë faleminderit çfarë për ftesën në emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Paqet, bekimet e Zotit qofshin mbi profetin ton Muhammed dhe mbi gjithë njerëzit e mirë, të cilët e kanë ndjekur rrugën e tij me zemër dhe mendje të kulluar. E ndjekin sot dhe vazhdojnë të ndjekin sa tjetë kjo botë. Gjithashtu shumë faleminderit për ftesën, në është knesi e veçantë marrëpjesë dhe mundësinë që na krijon AG-ja, të cilën falenderoj shumë dhe organizatorët e gjithë, ato të cilët na bëjnë të mundur që ne të flasim kaq lirshëm, kaq me shumë komoditet. Së pari, më duhet të vë në thekus dhe në fokus kryesor të kësaj teme të cilës jam shumë i lumtur që kam nderin të ndaj mbi juaj, që është vlera e njeriu. Çdo njeri, pavarësisht kush është ai, në termat tonë kështu të thjesht popullor, në njerëzit përpiqemi të ndajmë shpesh të mdhej, të vegjël, të moshuar, të ri, vendas apo të huaj. Me por ne sot të flasim për njeriu së paku një herë në tërësi, është qenje unike. Pa çfarë do të thotë unike? Do thotë që si në kohë, si në vend, si në rrethana, është qenje unike, nuk sjell Zoti më njëri, si ti, si unë, si këto që po na dëgjojnë apo po na shikojnë këto momente. Jemi qenje unike për nga koha, vendi dhe rrethana të cilat ne jetojmë. Do thotë ky është një fakt të cilin çdo njeri në botë duhet ta vlerësojë, ta kuptojë mirë. Një herë të vetme në histori të këtij njerëzi, afërsisht 10 miliardë vjeçare, një herë të vetme ka ndodhur që të vjen një njeri me këto tipare, me këto dëshira, me këto ide, me këtë lloj kohe, në këtë lloj rrethanash, në këtë lloj vendi, pra është kaq unik ky lloj individi, është kaq i veçantë saqë domosdoshmërisht që nga këtu fillon vlera e tij. Njeriu është qenie unike, Zoti thotë, e kam krijuar me duart e mia. I kam fryrë nga pjesa ime, wa nafakhtu fihi min ruhi. I kam fryrë për atë lloj drite, të cilën e bën unik njeriu. Që nga këtu ne do ta nisim ose kam dëshirë të nisem. Këtu ne nuk njohim njerit të madh dhe të vogël, nuk njohim të huaj apo vendas, nuk njohim pra njerëz superior apo inferior, nëse mund ta quajmë kështu. Të gjithë njerëzit janë krijesa të Zotit, kanë unikalitetin brenda vetes, kanë një frymë sekrete të Zotit brenda tyre, të cilët në këtë jetë të cilën nuk ka fal po Zoti, ato duhet kërkojmë të lumtojnë dhe të gjejnë kush është unikaliteti i vetes tyre. Dhe në këtë lloj aspekti ne do nisim të shpjegojmë pak këtë vlerë të veçantë që ka njeriu, këtë pesë të veçantë që i ka dhënë Zoti si krijesë. E nëse njeriu nuk din ta vlerësojë këtë, aq më pak nuk din ta kuptojë, aq më pak nuk din ta shfrytëzojë, ai fatkeqësisht këtë lloj unikaliteti do ta zhduk dhe do bëhet një qenie e cila rend për të kopjuar dikë tjetër, rend për ta vlerësuar, për ta vlerësojë dikush tjetër, ku mbi gjithë ai ka vlerësuar Zoti se ka krijuar njeriu.
Së pari këto do ndalë, ne bashkë njeriu do mundohemi ose vlerën e njeriu ta sjellim në tri aspekte kryesore. E para një herë për nga natyra e krijimit. Njeriu për nga natyra ka një krijim shumë interesant dhe shumë specifik. E dyta, për nga funksioni. Se normalisht, si në të gjitha shkencat, vlerat e gjërave maten nga funksioni që kryen. O njeriu ka një funksion specifik për cilin është. Dhe e treta, për nga qëllimi. Pra, njeriu nuk është qenje rastësore, është qenje e qëllimshme, ka një qëllim veprimi, ashtu si gjithë shka në botë ka qëllim. Pra, Zoti thotë, unë nuk kam kryuar asgjë pa qëllim. Çdo gjë e kam kryuar në një mas, në një vend të caktuar, për një funksion të caktuar, për një qëllim të caktuar. As atomi më i vogël nuk është pa qëllim, as këto planetet më të mëdha janë pa qëllim. Dhe njeriu absolutisht nuk mund të jetë i pa qëllim në gjithë këtë krijim. E para, për sa i përket natyrës krijimit, ne do mundohemi njeriu të ndajmë në tri aspekte të cilat do t'i quajmë në vija të trashëm, pra nuk do hym shumë thellë, por në tri aspekte të mëdha. Njeriu si trup, njeriu si mendje dhe njeriu si shpirt janë tre specifika shumë të veçanta, të cilët i japin vlerë njeriu nëse din t'i ekuilibroj këto tre. Për shembull, trupi si tip parë kryesor ka instinktin. Dhe instinkti si shfaqje kryesore ka impulsin që diçka e don tani këtu. Pra, instinkti vepron me urgjencë, i don gjërat tani. Në këtë aspekt, ne nuk është se kemi ndonjë diferencë me gjallësat e tjera. Edhe gjallësat e tjera udhëhiqen nga instinkti. Ashtu si njeriu ka disa instinkte primare, bazë të cilat udhëhiqet nga ato. E dyta, specifikë që është që fillon dhe e dallon njeriu nga të gjithë gjallësat e tjera. Është mendja. Është kjo dhurat e veçantë nga Zoti, ndryshe mendja quhet potencial, i cili e cila pra i jep mundësi njeriu të dallojë të mirën nga e keqja. Mendja këtë funksion ka. Ka mundësi që nëpërmjet përplasjes gjërave ose dialektikës përplasjes, njeriu mund të krijojë dhe të dallojë të mirën nga e keqja gjithmonë kur i vjen përballë. Duhet i krahasoj që të bëjë diferencën. Njeriu me mendje fillon dhe nga bota e instinkteve fillon dhe përpiqet t'u japë kuptim instinkteve. Si shto, për shumë, Begoviqi ka një qasje shumë interesante, thot, të gjithë gjallësat vuajnë, po vetëm njeri u ka fësi t'i japë kuptim. Pra vetëm njeri u ka sensin e dhënjës kuptim gjërave. Pra vetëm njeri u mundet t'i japë kuptim gjërave të cilat bën jetë, ndjenjave, dëshirës, kënaqësisë, e më radhin gjithë në shkallën e dytë që shkalla e kuptimit. Nësa ai, atë që kupton nga instiktet e veta, dhe kur përpiqet ta hulumtojë veten e vet nëpërmjet mendjes, kalon në një shkallë të tretë, që është shkalla shpirtërore, ose siç e quan ndryshe Ibn Khalduni, shkalla e intelektit superior, atëherë njeriu këtu bëhet ajo qenia superiore, merr vlerën reale të plotë të vetën për cilën kështu e ka krijuar Zoti. Kur thotë ola kat kerem na bani Adam, unë e kam dhëruar njeriu, e kam dhëruar si i kam dhënë potencialin për të kaluar nga krijesa me ultim pantnaltë. Kur thotë Zoti, unë kam kriju njeriu në formën më të mirë, këtu është mundësinë që ka njeriu për të shkuar në formën më të mirë. Sepse mundet dikush që zgjedhet të jetë në formën më të ulët, ose mund zgjedhet që ndrojë në shkallën më të ulët. Tani, do përpiqemi të shpjegojmë diçka. Ibn Khalduni thotë kështu. Në cilin stad është njeriu, ose shoqëria, pikërisht, ky është dhe reflektimi që bën ai në jetën e tij të përditshme. Për shembull, nëse njeriu thotë ose shoqëritë janë në stadin e instinkteve, të gjitha reflektimet të jashtme që bëjnë janë në kërkim dhe shpalosin pikërisht këtë sferë. Kështu i bëjnë ndërtimet, kështu i bëjnë, i duan gjërat, kështu i krijojnë, domethënë i duan tani këtu, duhet ta kryejmë këtë punë, domethënë hajde ta bëjmë. Po a ka a shfaqet shpirti, a ka rregulla, s'ka rregulla, nuk i intereson fare, duhet i bëhet tani. Se është niveli në cilin është shoqëria. Ai fillon të reflekton. Që do thotë tu njeriu fatkeqësisht nuk ja ka ditë vlerën vetes. Mund duhet ta bëj diçka, e bëj tani.
mënyra, forma, logjika, struktura, etika, që janë gjitha, ku njeriu fillon dhe ngrehet në nivele, nuk ndoshta nuk përfshin në këtë moment se njeriu është në stadin fizik, i don gjëra tani për tani, i don të kryhet, kaloj. Nëse ngjitet në shkallën logjike, thotë Khalduni, atëherë njeriu fillon të bën llogari. Dhe i krahason gjëra, vlen, zvlen, shikoni nivelin e interesit që ka për të. Për shembull, po jap një rast modest, në raport me natyrën, nëse ne njerëzit jemi në stadin fizik, ne jemi në luftë me natyrën, dhe në fakt është një luftë të cilën po e fituam, e kemi humbur. Pa jemi një luftë drejt për drejt me të, do më përpiqemi ku të i prishim pemët, ku ta shkatrojmë barin, sepse duam ta uzurpojmë ne njerëzit. Se hecim në aspektin e instiktit. Nëse ngjitim në shkallën logjike, themi na duhet diçka, po duhet të mbjellim dhe diçka tjetër. Ibn Khalduni thotë nëse njeriu kalon në stadin e tretë, atë të zhvillimit intelektual, këtu ai kupton vlerën e tij si qenie njerëzore. Tashmë nuk është në konkurrencë me botën, po është në harmoni, përpiqet të gjejë harmoninë. Përpiqet që ta ndërtojë një shtëpi për shkakun, po përpiqet mos të prishë pemët, sa më pak të dëmtojë ose diku të sistemojë një lloj forme që të jetë në harmoni me botën në cilën është, mos jetë përplasje. Tani njerëzit ne këtu fillojmë që nga këtu i shohim për nga vlerat të cilat ato ja din vetes. Pra cila është vlera që ja din njeriu vetes, mbaret reflektimin të cilin ka. Nëse është në nivelin e trupit, njeriu e ka shumë vështirë ta vlerësoj veten, sepse është në kërkim të ngopjes. Dhe ne e dim shumë mirë që njeriu është shumë i vështirë ngopet. Pra, sepse njeriu është kriju i qenje e pangopshme, vetëm bota tjetër e ngopet. Nëse është në logjikë përpiqet që të zgjedhë gjërat që e ngopin ose japin i ngopin instinkte, kurse nëse është nivelin intelektual, atëherë njeriu përpiqet të gjejë harmoninë me botën ku është. Pra kërkon një lloj harmonie. Stadi i parë, të cilën ne duhet diskutojmë për vlerën e njeriu, është pikërisht kjo të cilën shpalosa. Natyra e krijimit. Zoti e ka kriju, i ka dhënë mundësinë të vetmes krijesë, që të jetë edhe më poshtë gjallësa të tjera, po dhe më sipër se engjyll. Edhe më nalt se engjyll. Sepse njeriu, engjyll për shembull, janë qenie të determinuara, të cilët veprojnë vetëm për mirë. Djajt janë krijesa të cilët veprojnë vetëm për keq. Kafshët udhëheqin nga instinkti. E vetmja krijesë që i ka të gjitha brenda është njeriu. Ka të mirën dhe të keqen, ka instinktin dhe mendjen, ka dëshirën dhe pasionin, gjitha i ka brenda. Nëse ne nëpërmjet vetes tonë shfaqim vetëm anën instinkte, fatkeqësisht zbritëm në nivele më të ulët të njeriu. Nëse nëpërmjet mendjes dhe shpirtit i ngopëm instinktet tona dhe i moderuam ato, pra i kontrolluam ato, siç thotë Ibn Qayyim al-Jauzi, thotë njeriu nuk është Islami nuk i ndalon ndjenjat e njeriu, thjesht i moderon ato. Pra i dërgon në rrugën e duhur, në formën e duhur, sipas një logjike të duhur, e cila shpalos një lloj intelekti. Atëherë njeriu ngjitet në nivelet më të lartë të shkallës njerëzore. Kjo qasje Ibn Khaldunit na bën të kuptojmë së pari vlerën e njeriu nga mënyra si reflekton. Së dyti, Zoti çdo lloj njeriu, çdo lloj qenie e ka pajisur në vetvete me një lloj potenciali të jashtëzakonshëm. Prandaj ne për shembull njeriu të themi ndryshe qenie, që do thotë për qen. Por ajo çka e lodh njeriu shumë është mënyra se si tjetë. Pa ajo çka e mundon shumë njeriu, si tjetë, kush është? Pra si tjetë kjo qenie? Atëherë mbaret se në çfarë niveli është. Nëse është nivelet e nalta, atëherë njeriu automatikisht e plotëson qenien e vet në atë nivel të cilën është e kënaqshme si për robin vetë edhe për Zotin. E dyta, për nga funksioni. Nëse flasim për njeriu si funksion, atëherë do të themi që çdo gjë në këtë botë që sillet rreth nesh e ka një funksion. Zoti vetëm Kur'an, njeriu i ka dhënë një tipar shumë interesant kur e përmend, nuk i kam krijuar thotë njerëzit e gjindët, vetëm se të më adhurojnë mua, mirë po në adhurimin, në përgjithësi, e mira ne kemi marrë sikur është një thjesht një rit fetar. Po adhurimi është edhe ndjekja e ligjeve të botës së shpjesë adhurimit, nuk shputet nga adhurimi. Edhe rregullimi i botës, i jetës,
Domthonë bërja e njerëzve sa më të lehtë, zbukurimi i botës, rregullimi i asaj është pjesë e adhurimit, në përgjithësi e shkëpusim. Kur themi që Zoti ka krijuar njeriu vetëm që ta adhurojë atë, ne kuptojmë se është vetëm shkoja tek xhamia dhe ta mbyllë çështja. Kur përkundrazi, ne ndjejmë që profeti jon sallallahu alajhi wasallam thotë, më bëre gjithë toka xhami. Në çfarë sensi është bërë gjithë toka xhami? Që do thotëm, ku do, ku t'jem, mund t'falem, mund t'a shpalos adhurimin tim. Nëse do jem në shkollë, do t'a shpalos, nëse e konsideroj me t'njëtën shenjë të ri, do t'a shpalos në përmjet dijes. Nëse jam në spital në përmjet shërimit, sidomos në këtë kohë ku mjekët themi drejten, janë në një tamam në termin gjihad, në një përpjekje, të vërtet, për shkuar tek Zoti, nëse duan të shkojmë për shanse më i mirë, mund që duke i shërbim njerëzve, se forma më e mirë për shkuar tek Zoti është në përmjet shërbimit dhe njerëzve, s'ka forma të mirë. Sepse ne i besojmë një parimi që kush është me njerëzit, kush i don njerëzit, kush i respekton njerëzit, dhe kë respekton njerëzit, nuk ka mundësi mos ta dojë dhe respektoj Zotin. Nuk mund ndodhë që i njeri për shkak ta dojë Zotin dhe mos ta dojë njerëzit. Të ketë Zotin mëshirë mbi te dhe mos ketë mëshirë mbi njerëzit. E kur njeriu vjen në aspektin e këtij lloji që quhet pra funksion, njeriu duhet shikojë që Zoti e ka krijuar për të adhuruar, por për çfarë? Kujt i thot adhurim? Ka një sër ajete që neve na nxjerrin në pa funksionin e njeriu. Thot Zoti, unë atë e kam bërë me këmbës në tokë. Me po kur shpalos para engjëve konceptin me këmbës, vendos një kriter para. Wa alamal adamal asma'a kullaha. Ja mësoj Ademit të gjitha emrat ose emërtimit, që të meritonte këtë pozicion, për nga funksionin, sepse më kam si Zotit do thot një krijes, e cila funksionon në bas të ligjeve të Zotit, qofshin logika apo të ndërgjegjes, por regullimin e tokës dhe në përmjet kësaj fiton botën tjetër. Pra në përmjet regullimit kësaj fiton tjetër. Unë nga një herë e përdor dhe këshu mes njerëzish, thëmë Islami nuk ka për të nëmsuar si të vdesim. Sepse vdekja është një proces mekanik, nuk ka nevojë për mend, është një gjë që do ndodhë. Po Islami na ka mësuar që nëpërmjet vdekjes t'i japim vlerë jetës. Dhe vdekja në Kur'an vjen pikërisht për t'i thënë që jeta është shumë e rëndësishme, mos e shpenzoni kohë. Ka shumë peshë, sepse do ikësh. Nëse nuk do të kishte fund, atëherë nuk ka vlerë as fillimi, pra edhe fillimi nuk do të jepshin vlerë. Po nga që Zoti neve na sjell nocionin e vdekjes, vetëm për t'i dhënë vlerë jetës, nuk e sjell për gjë tjetër, se vdekja në fund është një kalim. Por një jetë tjetër më të mëshushme. E rëndësishme, kur njeriu kalon në përmjet i badetit Zotit, pra që e ka këtë funksion, atër e dytë vetime. Zotit thot, i kam dhënë njeriu të mundësin, potencialin, forcën, fuqin, që ti emërtoj sendet dhe të di të kuptoj se si ti emërtoj gjëra. Jo vetëm thjesht mësoj Zotit emrat, se nuk është Ademi në tefsire për shamun, dhe ki bën këthiri, nuk thot thjesht që Zoti i mësoj Ademit emra, dhe tha emrat e sendeve dhe u kry. Ademi kishte një cilësi shumë veçantë, të cilën i mahniti dhe e engjujt, sepse i kishte cilësin e mundësis të emërtimit gjëra. Pra, kishte një emër që e dinte dhe arrinte të emërdon të sendet tjera, kishte një potencial tjerë sa konqëm. Këtu thot meritoj emrin më këmës i Zotin to. Pra që do thot, kaloj njëherë nga dera e mendjes, e shpirtit, edhe ai pastaj nuk ishte thjesht si trup halife, po kur ju frye nga shpirti i Zotit, fa kulahu sajidin tha Zoti, kur i frye vaun atij nga pjesa ime e shpirtit, atëherë u thash shenjëve, për kuluni në shenjë respekti ndaj Ademit, sepse tashmë ai ka arrit derajatul kamal, që thon njerëzit, ose ka arrit pra nivelin e plotësimit, ka arrit atë çka një vend ndryshe el marife, marifeti. Kur njeriu arrin ta kuptojë funksionin e dhënë dy tetë, aspekti logjik edhe aspekti intelektual. Të dyja këto i mundësojnë njeriu, mendja i mundëson se si të bashkëveprojë me ligjet e botës që janë shkak pasoja, ndërsa intelekti ja mundëson në çfarë forme t'i vendose këto ligje në jetë. Për shembull, e nderuar Emine, të gjithë njerëzit ushqehen, po diferenca është ke mënyra si ushqesh. Se ushqimi është proces biologjik, nuk është ndonjë gjë njeriu, të gjithë njerëzit flenë. Gjithë njerëzit do jetojnë në lëvizin, flasin për shembull. Po mënyra si flet, arsyeja pse flet, etika me cilën flet, kjo bën diferencën. Pra e folura nuk është një proces i
që se bën kush. Ose të gjithë njerëzit punojnë. Diferenca është mënyra se punojnë. Etika me cilën e bën një punë. Të gjithë njerëzit kanë shoqëri. Ajo që ka bën diferencën këtë mes ku flasim me përvlerën e njeriut është mënyra se si sillet, mënyra se si vepron, mënyra se si kryen këto nevoja, detyrime, jetën shoqërore që e ka, pra se kjo i tregon njeriu shkallën e intelektit edhe shkallën e etikës. Njeriu, ne thamë është qenie me funksion, që do thotë nuk ka rastësi. Nuk është njeriu të vije si të vije, ka një qëllim këtë botë për cilin ka ardhur. Është për të ardhur keq ndoshta nga një herë, shpeshherë që dëgjoj veçanërisht për të ri, duke qenë se kam dhe lloj kontakti me të ri, kur i dëgjoj shpeshherë që fatkeqësisht rallë herë gjej njerëz të cilët përpiqen të hulumtojnë thellë ke vetja, por gjetë një qëllim për cilin ka. Ndryshe një mendimtar i urt musliman thotë, çdo njeri ka ardhur në këtë botë për të lënë gjurmën e vet. Pra Zoti s'ka kriju askën kot, gjithë secili e ka një pozicion të rëndësishëm. Cili është roli? Njeriu duhet hulumtohet, kërkojë thellë, kuptojë rolin, pra si këtë funksion ta vendje. Si duhet të kalojë njeriu këtë funksione? Pra si ta rrije që këtë lloj funksioni ta mbesh ashtu siç duhet, siç i takon njeriu si qenie. Siç i përket kësaj qenie që quhet njeri. Është një mendimtar italian i cili ka takuar Ibn Rushdin të viteve 1200. A quhet Shën Thoma Akuini, ka qenë prift i madh. Ka takuar Ibn Rushdin dhe thotë kështu. Në librin e vet mbi njeriu, ka i libër quhet mbi njeriu, thotë kur takova Ibn Rushdin më tha: "Jo çdo veprim i njeriut është njerëzor. Njeriu si gjallëse ka lloj veprimesh. Po njerëzor e bën njeriu vetëm atëherës ku veprimet e tij kalojnë nga një mendje e kulluar dhe një shpirt i pastër. Vetëm tu e bëhet njerëzor." Pra, neve në Islam, vetë profeti i Islam dhe Zoti në prejtë kuranore, ja ka mësuar të gjitha etikat për cilën njeriu nuk e lejnë thjesht njeri si gjallëse, po e bëjnë njerëzor. E bëjnë atë qenje me mendje dhe me shpirt. Vetëm këtu njeriu e ushtron funksionin e vet si qenie dhe i jep vlerën vetes vet ashtu siç tekon. Pra përpiqet njeriu vetëm këtë lloj forme kalon ka ajo çka themi ne, vlera e njeriu. Normalisht njeriu po nuk e njofti veten e vet, po nuk e njofti kapacitetin e vet intelektual, po shkërkoi më saktë që ta formoi dhe po nuk punoi me shpirtin, që ta arrit ta edukojë shpirtin e vet, atëherës në mënyrë absolute njeriu mbetet thjesht një qenje e cila ja lën rastësisë. E qenje si gjithë tjera. Pra erdhi iku, kaloi, vazhdoi në këtë botë, ishte njëri për njerëzve. Nëse njeriu po vlerësoja, ahsanu taqwim, mënyrën e krijimit, potencialin e mendjes, dhe faktin që Zoti thotë wa nafakhtu fihi min ruhi, kam fryrë tek ai një sekret të veçantë, unikalitet të jashtëzakonshëm, që është pjesë e shpirtit, pra pjesa asaj dritë të madhe hyjnore, atëherës nuk ka më kohë që njeriu thotë unë jam i dobët, unë nuk mundem, nuk e di pse, kam i lloj pesimizmi, kam i lloj kështu, hajtë mos e ta kalojmë, hajtë mos e lënë njerëzit, nuk i takon njeriu ta thotë fjalë. Nuk i bie për detyrë. Zoti ka privilegjuar sa që në Kur'an, qendra e Kur'anit, siç thotë Mustafa Sibai, thotë fokusi i Kur'anit është njeriu, nuk është Zoti. Se Zoti s'ka nevojë për të thotë, ai ka sjellë për njeriu. Zoti e ka ngritë njeriu në një dimension të jashtëzakonshëm. Pse duhet njeriu me ul veten kaq shumë? Pse me von veten me pa funksion, pa asnjë lloj qëllimi? Mjalon vetes rastin. Mos më u përpjek të zbulohet brendshmën e vet. Mos më u përpjek që të hulumtoje thellë në shpirtin e vet. Të hulumtoje thellë në ato shpellat e shpirtit, në ato thesaret e shpirtit vet. Ta viti njoha ato, të zbulojë ato, kërkojë ato, të meditojë rreth atyre. Shikoj pikat e dobta, pikat e forta, ku mundem të përmirësoj, çfarë mungon ta plotësoj më mirë. Çfarë e kam pikë fort, t'i jap më shtyrë, ta rrit ta moderoj veten, ta kuptoj, saqë të bëhemi ashtu saqë kur i tha pejgamberi alayhis salam bashortës vet, më mbulon se jam shumë i trembur, përgjigjja e asaj ishte jashtëzakonshme. Pa imagjino, për shembull, një njeri futet në shtëpi dhe thotë, "Shpejt më mbulon se jam shumë i trembur, kam shumë frikë." Përgjigja e njerëzve kush do jetë? Mos dili jashtë, kam thonë. A shikoj se po ndome.
apo pasha Zotin, ti je njeriu mam, i respekton njerëzit, i ndihmon njerëzit, ti ndihmon bujarin, ti je me njerëz evobek, nuk ka mundësi të të ndodhë diçka ty pse se ishte pa kishte arrit një nivel të lart njerëzor. Nuk ishte thjesht një qenie rasore që nuk parinte ta kuptonte çast. Ndërsa bashkëshorët e dytë për të tha, edhe pse ishte rënë mosh, edhe pse karakterizohej për natyrën e tresë, i tha innahu Kur'anun yamshi ala al-ard. Ai si Kur'an që ecën në tokë. Pra ishte pikërisht ky lloj intelekti madh hynor që ecën në hapat njerëzve, lëvizën mes njerëzish. Pikërisht në këtë lloj forme njeriu e vlerëson veten e vet. Ka një problem madh shpesh në shoqëri, sepse njerëzit përpiqen të presin të vlerësojnë të tjerët. Unë u them shpesh ero njerëz, ju ka vlerësuar Zoti, nuk keni nevojë të vlerësoj askush. Por derisa të ka vlerësuar i madhi Zot, të kanë ngrejt në këtë nivel i madhi Zot, pse duhet ti me vlerësuar dikush tjetër? Njeriu është në kërkim të vlerësim tjetrit vetëm ku nuk e njeh veten e vet. Prandaj thonë njeriu është një qenie në kërkim të kuptimit të vetes. Po njohu veten, po eksploroj veten, të tjerë i njeh shumë mirë. Nuk e di, Emine, jemi në rregull? Jemi shumë në rregull. Jemi shumë në rregull. Unë vetëm doja të bëja një pyetje. Nuk doja t'ju ndërprisja për shkak se po e ndjej dhe po e përjetoj shumë mirë. Për të gjitha njëri me mendje mediton, kërkon të jetë një kuptim asaj që e bën. Si qëndron puna e zemrës? Si bëhet kërkimi në zemër? Apo si njëri me zemër do të ndjej atë që është në rregull apo është në kërkim të asaj që ja jep qetësinë shpirtërore. Më intereson më shumë puna e zemrës këtu. Në shkencat akademike paktën këto fetare, të cilat ne njohim, Ibn Qayyim al-Jauzi është një ndër ekspertët e kësaj pune. Ai thotë, kur të bësh një veprim, media të tregon rrugën, ndërsa zemra të jep guximin, thotë, për të shkuar deri në fund. Çë të thotë? Allahu Gjeleshanuhu, për çdo lloj komponenti trupit, qoftë aspekti zemrës, apo aspekti shpirtit, apo aspekti egos, apo aspekti moralit, apo jetikës, domosdoshmërisht i duhet të kalojë nga shkalla e parë që quhet kuptim. Duhet ta njohë se s'bën veten. Kemi një poet shqiptar quhet Azem Shkreli, thotë kështu, o njeri, nuk e di, thotë, po ta shikoje veten sy në sy, do ta kishe përqafuar, apo do ta kishe bështyr, thotë. Pra, është momenti ku njeriu i spari duhet të qëndrojë me veten dhe aty fillon edhe krijon zbulesat e zemrës. Fillon dhe hyn thellë asaj. Zemra çfarë është? Është ai vend, sipas Ibn Qayyim al-Jauzi, ku njeriu merr vendimet, të cilat i japin forcë pasi i ka arsyetu, i japin forcë të çojë deri në fund. Vetëm me zemër njeriu shkon deri në fund. Me mendje, për shkakun se i bën 10 gjërat me llogari, shpeshherë nuk merr asnjë gjë për të bërë. Kurse zemra e njeriu është ai objekt që ka vendosë Zotit tek njeriu, të cilin profeti Muhammed e ka konsiduar si dhe thelbi i trupit, nëse smuhet ajo, thotë të smuhet gjithë trupi, dhe nëse është shëndosh i gjithë trupi. Dhe Zotit, jo vetëm thjesht i ka dhënë rëci, por në ka si edhe mekanizma si në tarujmë atë. Për shembol, të gjitha dhurime, qëfar bëjmë? Namazi, tu ku filluar që ke zani. E zani, për shembol, është një thjeri intelektuale, themi. Po ta dëgjosh, ka kuptim, nuk është thjesht një tingull që është pa sens. A ka një kuptim, fton për diku. Njeriu kur fillon të dëgjon, mendja bën thjesht krahasimin racional gjërave. Kurse në zemër është vendi ku ato flenë, ku ato marrin një jetë ose vdesin, ku njeriu merr guximin për ta bërë jo se jo. Shpesh herë them njerëzve, ju kujtoni se ne që falim për shembull 5 vaktet, nuk kemi çfarë bëjmë edhe hajt po falim. Por Zotin kemi punë dhe ne. Po jemi të bindur që kjo është forma më e mirë për të ruajtur një lloj konstante. Kjo që quhet al-qalb, që në gjuhën arabe thotë jetë kalb, për të llohat domosdoshmë, lëvizin shumë shpejt. I duhet një metodë e fortë dhe një tru i kulluar, një mendje e kulluar shpesh herë që ta majë atë në ekuilibër. Me mendje njeriu kupton rrugën, me zemër jep vazhdimsinë e rrugës. Ndërsa çka është e rëndësishme, njeriu smundit që kanë zemër, të gjitha i reflekton jetën e përditshme, i reflekton dhe jashtë. Nuk mund ndodh, nuk ndodh kurrë që njeri ju në zemër të ketë mirësi dhe jashtë faqe ligësi. Nuk mund ndodhë asë njerë. Nuk mund ndodhë që njeri ju të ketë brenda vetës harmonin, të ketë brenda vetës të mirën, të jetë i mirë dhe të kërkojë të keqin këtë tjetër.
Unë them shpesh se njeriu është në kërkim problemit vetë të tjetrit. Për shembull, nëse i ke ti po themu 2-3 gabim, u vjen pa një. Edhe them këtë e ke gabim, nuk është e duhur kjo. Pyetja që do ishte më vonë, un kam 10 tjera, pse se vjen pa? Po sepse un vjen pa atë që e kam dhe vetë, se e kam shumë thjesht, un e njoh mirë atë. Po nga që shpesh herë nëse bërtasim dot vetë, bërtasim më mirë tjerë. E kemë më thjeshtu, të bërtasim tjerëve sa të bërtasim vetës. Njeriu çfarë ka brenda në zemrën e vet? Ai e reflekton jashtë. Dhe nuk është nuk mundet që një njeri të ketë zemër mirësinë të reflektojë të kundërn asaj. Dhe nëse njeriu është në harmoni të brendshme, pra, me zemrës, me instinktit, me mendjes, me shpirtit, që kjo rrugë shumë e gjatë dhe nuk është e lehtë arrihet kjo, prandaj vlen adhurimet, prandaj vlen namazet, prandaj agjërimi, prandaj zakati, prandaj sadakaja, prandaj xhamia, prandaj gjithë këto vijnë pikërisht për të dhënë njeriu këtë lloj ekuilibri. E nëse njeriu arrin këtë, edhe jashtë atë kërkon. Është kërkim të asaj gjëje. Saqë tregoj një ngjarje që një person kishte rënë një macë në ujë dhe shkon ta shpëtoi, edhe ajo e gërvishte. E kap me thojë. Dhe kjo e kupton dhe zgjat një copë dhe e nxjerr. Një treqje po e shikon dhe thotë zotëri, thotë po ti e pe që macja po të dëmtonte. Pse e shpëtove? Po ajo atë ditë boi, thonë, unë s'di boi këtë, unë di ta shpëtoj. Atë ditë boi. Pra, e keqja nuk nxjerrët me të keqje. Nëse i njeri flet me të keqje, nuk nxjerrët. Unë e di që tek shoqë e Galica ne kemi mësuar që plumi del me plumb, po plumi del me doktor, për mendimin tim. Nuk është se del me plumb. E keqja s'del me të keqje. Ignoranca s'del me ignorancë. Shpirtliksia nuk del me shpirtliksi. Zoti thotë, mjafton që të keqjes të vendosni të mirën përballë, ajo bie vetë. E në aspektin e zemrës, nëse pak kjo është ajo që ka kam për qëllim, njeriu duhet të ketë një metodë me cilën ta edukohet, dhe nuk ka metodë më të mirë se Islami. Të cilën Zoti e ka ngjitur që ke kuptimi, e ka vendosur dy, liria e besimit, se njeriu duhet të jetë i lirë. Dhe tre, i ka dhënë përgjegjësi. Nuk kupton shumë gjëra, nuk kupton mënyrën si ai vepron në jetën e vet, mënyrën se si shkëmben në jetën e vet, marrëdhëniet me njerëzit, mënyrën se funksionon me botën. Atëherës është ajo si themi ne, është si puna e atij çekiçit që përpiqet ku ka gozhda ti ngule. Përpiqet ku ka gozhd ti godas. Allahu xhele shanuhu neve këtu në botë na ka sjell qenje, të cilat nëpërmjet manualit hyjnor, nëpërmjet ti sistemi hyjnor të edukimit, Zoti na bën me mendje dhe me zemër që të reflektojmë të mirën jashtë dhe vetëm nëpërmjet kësaj kemi për ta bërë dashëm ke njerëzit Zotin dhe ka për të na bërë Zoti dashëm për ne. Ka një gjë të cilën shpesh kam dëshirë të ndaloj. Zoti neve na ka dhënë liri. Dhe këto gjëra nuk bëhen me imponim. Pra kur Zoti thotë la ikraha fi din, nuk ka imponim në fe. Kush do mëson dhe kush do mohon, kjo është esenca, bazë me cilën e njerëzit duhet të funksionojnë. Për shembull, më nën them nga një herë kështu. Nëse ne si besimtar nuk e kemi kuptuar se njerëzit që janë ndryshëm, pra dikush beson, dikush nuk beson, dikush ka një mendim, dikush një tjetër, është vullneti i Zotit që të jemi kështu. Njerëzit nuk janë garasia, don Zoti të jemi kështu. Ne s'kemi kuptuar as hyrën e Kuranit. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, mëshiruesit mëshirëbërësit. Të gjithë dietarët e fshirë thotë mëshirues për gjithë njerëzit, mëshirëbërës vetëm për besimtarë. E dyta, nuk na takon neve si besimtarë të vdesim pa më i thënë gjithkujt që Zotit fal, Zotit mëshiron. Pra Zotit ka kriju ty si qenje në formën më të mirë dhe të donë sepse të ka kriju. Nuk na takon neve të shkutmi nga botë. Javë njeriu së pari lirinë e mendimit. Lirinë. Po dhe duhet t'ja shpjegojmë që çdo liri ka përgjegjësi. Ti vërtet je i lirë zgjedhësh, po zgjedhja jote do japësh llogari. Ti je i lirë të flasësh, po për atë që flet ti do japësh llogari. Ti je i lirë të shpjegosh diçka, po për atë që shpjegon do japësh llogari. Ti je i lirë ndoshta të japësh një mendim ndryshe ka shemë. Po ajo nuk do të thyej kufijtë e përgjegjësisë. Se shpesh herë kur ose si jemi edhe në këto kohë, qasin konceptin e lirisë e njeriu si vlerë, po absolutisht.
Por nuk ka liri pa përgjësi. Nëse liria është për përgjësia, atëherë nuk ka më liri. Nëse liria ne e shpusim nga përgjësia, ai vërtet vlerë njerëzore se Zoti na ka lënë thirr. Zoti vetë na ka lënë të tillë të zgjedhim atë çka njeriu do të zgjedh, por mbi gjithë ne kemi përgjësi për zgjedhjen që bën. Unë jam i lirë të flas, po jetë ofendoj. Unë jam i lirë të bashkoj gërmat, po jo pa rregull. Ka një rregull gramatikor. Unë jam i lirë të shpreh një mendim, po jo ta dëmtoj tjetrin, ta ticënoj jetën tjetrit, apo ticënoj derën, apo ticënoj etikën. Nuk mundem ta bëj këtë, sepse liria në vetvete ka kufit të përgjësisë. Nëse ndalojmë pak e pika e tretë që kam më rëndësi që ta them, është çështja që njeriu është qenie e qëllimshme. Që do thotë? Kjo është rregulli kryesor. Njeriu, qëllimi përfundimtar që njeriu i ka vendosur vetes të shkojë, është ai që i përcakton fillimin e veprimit. Unë do të përpiqem ta shpjegoj. Që do thotë? Ku do të shkojë njeriu? Pra, gjithë kjo qenie, për nga krijimi, për nga funksioni, për nga vlera, për nga rëndësia, për nga pesha, i cili ka një lloj fuqie të jashtëzakonshme sa që transformon botën ku është, ku do të shkojë me gjithë këtë? Pa çfarë qëllimi ka? Cili është qëllimi i atij? Ku e ka fundin ky njeri? Nëse njeriu e ka të qartë fundin e veprimit vet, atëherë fillimin e përcakton shumë saktë. Pra unë kam dëshirë të shkoj në Tiranë, ose të shkoj në Shkup. Atëherë se kam shumë qartë se ku duhet nisem. Duhet nisem nga këtu, sepse kam destinacionin përfundimtar. Nëse njeriu nuk e din ku shkon me veprat e veta, po i bën thjesht sepse i kryen si veprime, atëherë fatkeqësisht nuk e ka qartë as fillimin e punës. Prandaj jo më kot, doktor Kardawi ka një fjalë interesante. Thotë, o njeri, saktësoje qëllimin që gjithë jeta jote të bëhet ibadet. Pra, kush është qëllimi madhor i njeriu? Knejësia e Zotit. Kështu e perceptojmë ne dhe nuk ka qëllim më të lartë se ky. Çdo gjë tjetër është e përkohshme. Gjithçka tjetër është e përkohshme dhe përfundon në një hapësirë kohore të caktuar ose në disa mundësi të caktuara dhe aty përfundon qëllimi i njeriu dhe e shikon vetëm parol. Sepse qëllimi është ai që jep motive njeriu për të vazhduar. Nëse njeriu ka për qëllim që të shkojë te Zoti, atëherë është ai në punë të mirë. Siç i thanë Budardas, në moshën 92 vjeçare thuhet, Budarda e del në kopshtin e tij dhe mbjell një hurm. Shokët e pejgamberit që ishin shumë të rinë, moshë thonë Budarda. Pse e mbjellën? Kur kjo minimumi do të thotë 10 vjet që të jap fryte. Thot pa nuk është mirë kështu. Unë mbjell pemën dhe marrë sevapët dhe ju hani frutat dhe prapë unë i marrë sevapët. Asë është mirë kështu. Sepse qëllimi është shumë i lartë. Nuk i ka qëllime të ulta njeriu. Ka qëllime shumë të lartë. Pas është mirë kështu që unë e bëj një punë dhe brezat e trashëgoj. As është motivi jashtëzakonshëm që njeriu të punojë pavarësisht rrethanave kushteve. Sepse qëllimin e ka shumë të lartë. Dhe prandaj thot Zoti, inna mal amalu binniyat. Më të vërtet punë janë si mas qëllimeve përfundimtare që ke. Sepse ty ndoshta nuk të jepet mundësia që ta vesh një jetë një punë X. I ke bërë gjitha planet, por nuk doli. Ama ke Zoti thotë ke se qëllimin e patë shumë të lartë, patë qëllim me shku ke Zoti. Dhe Zoti sa hum, pavarësisht mundësisë apo rrethanave që të dhanë jetën e përditshme, sa edhe mund mos realizohen. Ndërsa qëllimi ti e pa të shumë ndaj. Njeriu në bazë të këtij qëllimi, në bazë të funksionit dhe siç e njeh veten, këtu merr një vlerë të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme njeriu. Nuk ka gjë që e ndalon. Nuk ka gjë që e pesimizon. Nuk ka gjë që e ngërthen ke termi i pamundur, se po dot, nuk jam mund. Shikon ai tjetër, dukemi dobët, jo absolutisht, por piqet kërkoj fort, punon fort, ka funksionin e vetë e kupton shumë qartë, qëllimin e ka shumë qartë, atëherës është vetëm koha, kur po vjen momenti, janë vetëm rrethanat, kur po plotësohen rrethanat, që ky tjetë i pari për ta bërë punën e mirë, i pari për ta thënë fjalën e mirë, i pari për ta kryer veprën e mirë. Lejo të themi gjë shumë interesant, por nga pesha që ka njeriu për njeriu. Thuhet një herë se një plaku vjetër, gjithmonë çdo të dielë në 9 të mëngjesit zgjohej herët, rregullohej mirë dhe nxitonte shumë shpejt për të shkuar tek një spital i cili është për Alzheimer, për njerëzit të cilët janë me harres. Dhe një ditë mëngjes shikon që s'po vjen autobusi dhe porosit taksi dhe thotë lutem shpejt se nën kam një takim shumë të rëndësishëm. Shoferi i taksisë thotë, "Fal zotri, thotë, e shifte dhe në mosh.
Ça takimi më kesh ti me kaq rëndësi, thotë i burr 90 vjeçar, ça takimi më ke. Thotë do shkoj ke ky spitali, thotë që janë smur me Alzheimer, për takuar bashortën time. Ai që qeshën dhe i thotë zotri, thotë mfal, thotë po tani atje me siguri e nuk njeh ty. Shkove 9 apo 9:10 apo shkove 10, ç'a problemi ka? Ai aty thotë nuk njeh kush je. Ke shumë drejtë zotria, nuk njeh, po unë njeh kush është ajo. Pra unë njeh shumë mirë kush është ajo. Pra unë ja di vlerë. Aja mundet mos për një rrethan caktuar, nuk kupton, ama unë e njoh shumë mirë çka potenciali ka njeriu. Dhe unë për këtë do të fokusohesha shumë. Qofshin vajza apo djem, qofshin tri apo të vjetër, qofshin shqiptar apo të huaj, kushdo që të jemi. Zoti na ka dhënë një shans të jashtëzakonshëm, na ka falë jetën. Pra na ka dhënë një mundësi të jetojmë një herë të vetme. Në të gjithë historinë nuk ka më njerëz si ne. Një herë të vetme, kaq sa na e ka dhënë jeta. Një herë të vetme na ka sjellën këtë botë. Lej rrethanat, lej ishte Covid, era Covid si një Covid. Shijo kënaqësinë dhe fatin e madh që ka dhënë Zoti jetës. Po ky është një fat i jashtëzakonshëm. Jeta është fikse rrafit e zemrës. Po shkuan zigzake, do thot, po lëvizën, do thot ka jetë. Po shkuan drejt, ka vdekje. Jeta ka përplasjet e veta që të jetojmë. Ka luhatjet e veta, vetëm kështu jetojmë. Ndryshe, thot Ibrahim el-Feki, thot jeta si tren lojrash. Ku ti ke dy rrugë, thot, ose të bërtasësh jetën tren, ose të thush ose të falënderit që më ke fal. Atëherë nuk e ka për të humbur, për me ta nënvlerësu veten dhe njeriu, po i jepi peshë maksimum sa është. Gjithmonë, pasi të ikin kohrat, pasi të ikin njerëzit, i sigurt jam që do i vlerësoj, po më them, hajtë i vlerësojmë sa jemi gjallë, ti vlerësojmë sa jemi këtu, përpiqemi ta shijojmë jetën si njerëz sa jemi këtu, në mënyrë që Zoti na e bëjt kënaqur dhe të na shpërblet dhe në botën tjetër, pikërisht për këtë gjë që ne bëm në këtë botë. Unë do bëja, do më thënë, dje që nuk ekziston një recetë fikse, po ku do të, si do të definonim që ndryshmërinë në qëllime në kohën që jetojmë sot? Shiko, njeriu është një qenje e cila normalisht duhet domosdoshmërisht që të kur rrim në kohërat të cilat kanë luhatje, kanë lëvizje. Profetit Muhammed i shkoi dikush të kështu po të njëjtën gjë i tha. O dërguari i Zotit, kur jam me ty, po më duket vetë se kur jam një pjesë xhenetit. Kur dal nga ti, kam një luhatje të madhe, kam një lëvizje shumë të fortë. Pejgamberi tha, sa atun fesa, pra, orë, tha po ajo ora ku je lartmije, mos dale jashtë Kuranit dhe Sunetit, mos dale jashtë kësaj metode. Por mua që ndryshmëria në këto kohë të vështira, edhe siç kanë qenë të vështira edhe përpara, nuk janë vetëm. Është njohja e mirë e metodës të cilën ti po ndjek. Çdo gjë funksionon mbas një metode, nuk funksionon nga rastësia. Cila është metoda që ke zgjedhur si njeri për të ecur në rrugë? Kush është gjëja primare që ke? Cila është gjëja primare që ke dëshirë të vesh në fokus? Në një bisedë të intereson më shumë restoranti ku je ulur apo personi me cilin je ulur? Në një mbrëmje të intereson më shumë sistemimi i gjëra apo individet që po të vinë? Të intereson më shumë rahatia trupore apo ajo të duket mirë fizikisht tjerëve? Të intereson saktësia e ose dëshira ose zemra me cilin i thuaj gjëra apo thjesht duhet më plotësu se kështu është, kështu po e kërkojnë to? Të është njeriu në këtë kohë, kjo është primarja për të. Është domosdoshmëri që të ketë një metodë. Ne duhet një metodë njeriu. Nuk ka metodë më të mirë, paktën çu themi ne që si jemi fetarë. Sa ai që ka zbritzon. Ai kushtozohet domosdoshmërisht nga njohja e një. Ve Zoti kështu thot. Falem annahu la ilaha illa Allah. Njeriu thot dije, mësoj, kuptoj se Zoti është një. 2. Po janë ku më shohu bënua ka bëhe i lelit arafu, u kam bërë popu i dhe fise që të njëheni, ku shtëzohet nga njohet, do mos dëshmërish. 2. Ndjesia, zbenqme. 3. Praktika, vendosja një jetën e përdiqme. Nëse njëri ju, përpishet kalojnë nga dera njohjes, ke dera ndjeshmëris, pra, e aplikimit ke vetja, dhe reflektimit jashtë, pambarësish kohës, pambarësisht rrethanave, njeriu ka një siratul mustaqim, pra ka një rrugë të drejtë se di ku po shkon. Profeti jonë sallallahu alaihi wasallam u sprovu, domthonë në jetën e vet ka pas prova të jashtëzakonshme, të çuditshme. Mirë po, pambarësisht të gjithë situatave, profeti kishte një qëllim vetëm. O Zot, ai e kënaqur me punën që unë po bëj. Ai jam në rrugën e duhur. Apo eci drejt.
apo hecin metodën e duhur, apo ndjek hapët e duhur. Prandaj ne lutemi çdo namaz e hdina sirat al mustaqim, o Zot na ulëzo ka rruga drejt. Dikush më tha, o Zot, apo pse lutemi kështu, sepse unë tha, jo zum jam ku të zoh. Unë pse më duhet, apo pse duhet më lut ta pa më zon rrugë drejt. Jo në mënyrë të vazhdueshme ne pas kemi nevojë të ulëzohemi në rrugën e drejtë. Në mënyrë të vazhdueshme ne pas kemi nevojë ta rishikojmë veten mbas të rrugës që po ecim. Por më e rëndësishme është rruga se sa qëllimi. Në vetvete, rruga që ndoqem, Zoti do na pyesë për rrugën. O njeri ti që i lirë. Të bëje mirë apo të bëje keq? Bëje një veprim mirë apo të bëje një veprim keq? A më cilën anë zgjodhe? Pse zgjodhe? Ku do të shkojë? Kjo është ajo të cilën Zoti do ta pyesë neve si njerëz. Dhe këtu do marrë vlerë dhe njeriu si qenie. Sepse shikohet rruga cilën ka zgjedh, mënyra si e ka zgjedh, saqë një urt thotë nuk ka thot lumtur edhe të hidhruar në këtë botë. Sa jemi gjallë, pas vdekjes do të merret vesh. Sa jemi gjallë, thotë na marrin vesh, është fatlum apo fatkeq. Pra, në aparencë. I thonë, po si ka mundësi e kupton ti, mas vdekjes, se ishte i lumtur apo jo. Me dy gjëra, thotë, mënyrën se si i mori gjërat këtë botë, dhe mënyrën se si i la. Pra si i fitoj gjërat dhe si i hargjoj. Si i mori dhe si i la. Këto dy rrugë, thotë, do na tregoj neve saksisht, është i lumtur apo i hidhruar. Mënyrën se si ne e fitojmë një pasuri, e marrim një detyri, vazhdojmë jetën këtë botë, dhe mënyrën se si ne i harxojmë ato, se si i veprojmë ato. Këtu merr vlerë njeriu, këtu kuptohet se kush, çfarë lloj qenie kemi të bëjmë, me çfarë lloj njeriu kemi të bëjmë. Me çfarë lloj niveli është ky. Një fakt tjetër që është shumë e rëndësishme, në kohën kur jetojmë, profeti jon, alayhi salatu selam, për 40 vjet në radhë mine, atij i besuan si njeri, nuk ishte profet. Kur themi vlera e njeriu, 40 vjet me radhë, kishte vlerë si njeri. Pastaj kur erdhi profecia, ishte mëshirim me atë çka kishte njerëzore. Ishte një mëshirim kompakt, ngjitje. Me jetën ku jetojmë, njerëzit kanë nevojë ta shohin Zotin nëpërmjet veprimeve, nuk kanë nevojë thjesht ta kenë aspekt imagjinar. Zoti është i drejtë, po ku? Në çfarë aspekti? Pejgamberi ka qenë një rrymë mirë, po çfarë vendi? Njerëzit ndoshta edhe nuk kanë lexuar për profetin, as ndoshta s'kan kohë të lexojnë për profetin. Ato më lexojnë mua, lexojnë ty, lexojnë tjetrin, lexojnë tjetrin. Nëse ne sillemi mirë, po për Zotin unë nuk e di kush është Muhamedi, por ju ka edukuar shumë mirë, njeriu i lartë është ai. Se s'ka mundësi të edukoj njerëz në këtë lloj shoqërie ku jetojmë, dalin njerëz kaq shumë fisnik. Atëherë sa është njeriu i lartë, po ndjek një metodë ndaj. Vetëm rruga e Zotit. Me mendje, me shpirt dhe me veprim, vetëm kjo na bën të qëndrueshëm, pavarësisht ndryshimit të kohërave. Pavarësisht ndryshimit, nëse ndoshta mund vijë më e vështirë, mund vijë më e mirë. Po njeriu kur s'ka asgjë dhe kur ka gjithçka, këtu njihet fat. Kur është vështirësi më të madhe dhe kur është rehati më të madhe, këto janë dy momentet ku njeriu shpalos veten e vet. Përderisa po flisnit, po mendoja për dy veprime të cilët janë me të vërtet shumë vlerësuara në fenë tonë, busqeshja dhe heqja e pengesës nga rruga, që kur përmendet që shërbimi në rrugë të Zotit është shërbimi që ju bëjmë njerëzve. Të shtim lind në mendje, jeni dëshmitar të shumë ngjarjeve, domethënë rreciste, trendeve të njohura islamofobe. Ku neve si musliman, por edhe si njerëz, shohim edhe nga ana tjetër që vetëm se e potencuat ta që liri në emër të lirisë të shprehjes po cenohet digniteti njerëzor në botë. Përveç mbajtjes kësaj lidhje shpirtërore, mendjes dhe veprimit, cili do të ishte shembulli më i mirë që një musliman apo edhe vetëm një njeri do të reflektonte të tjerët? Mirë që përgjë, sepse kjo ka një rëndësi të veçantë. Herë është hedhë një pyetje e madhe. Mm-hmm. Për plasje e qytetërimeve, pra që po sjellë bota me globalizmin e më radhë, kanë folur për një lloj që quhet për plasje e qytetërimesh. Mirë, ne themi që në islam, islami së pari herë nuk i beson për plasje e qytetërimeve, islami beson për plasje e sinjorancë. Që të thotë, është e pa mundur, dy njerëz, në nivel të nalt intelektual, të flasin dhe mos merren vesh. Nuk mund ndodhë. Sa që Zoti më vën Kur'an, "Wajadil ahli al-kitabi illa billati ahsan." Dhe kur debatonin me njerëzit e fesë tjetër,
debaton edhe diskuton në formën më të mirë, jo të mirë, po më të mirë, kjo shkallë superiore. Pse se ti ke të bësh me dy qytetërime, me dy civilizime. Vetë pejgamberi on ka qenë ai cili ka pas një bashortë krishterë dhe një jehude. Dhe i ka respektuar, ka pas Safien edhe Maria. I ka respektuar jashtëzakonisht shumë. Sepse bëhej fjalë për dy njerëz të dy qytetërimeve të mëdha. Atëherë, Islami çfarë ka bërë? I ka përfshirë qytetërimet e tjera. Duke na e mundësuar që ne të besojmë dhe profetët e tjerë. Kjo është përfshirje. Ne nuk është se besojmë Isaut alayhiselam, asa si besojmë Musait. Asa nuk besojmë profetët e tjerë. Pra i kemi përfshirë ato. I kemi përfshirë kulturën tonë dhe themi është e pamundur që një qytetërim përplaset me një qytetërim. Qytetërimi gjen harmoninë. Njerëz të mençur gjen pikat e përbashkëta. Kur një qytetërim përplaset me një ignorancë, çfarë ndodh? Normalisht, patitunia bëhet armik. Po i qytetëruari e ka thënë Zotin Kur'an, farid anil jahilin, mos u angazho me të paditur. Sepse i padituri e fiton betejë mjafto të të angazhojë me veten e vet. Unë them kështu. Djalli, shejtani, e ka fituar betejën me ne, mjafto të na angazhojë me veten dhe mos na jap kohë për kujtim Zotit. E ka fituar betejën. Se i bie gjithë ditën unë sot merr me djallin, djalli është i keq, është i lehtë, shpjegoj cilësi, por nuk thash asgjë për Zotin. Po mjafton që ma tërhoj që vëmendjen dhe u shputa nga Zoti, ai e fitoi betejën. Zoti thot në Kur'an, fa'mur bi ma'ruf, wa nahy 'anil munkar, fa'rid 'anil jahilin. O njeri, urdhëro për mirë, ndalo nga e keqja, shmangu të paditur. Thot në ajet Kur'anor. Erdhi e vërteta. O xha el haku, o zahek al batil, in el batil kana zahukan. Erdhi e vërteta, u zhduk e kota, me të vërtetë e kota në vetë vetë është e dobët. Që do thot, ti nuk ke nevojë ti tregosh se ne tash shpesh e kemi ngel që Muhamedi s'ka qenë, s'ka qenë, s'ka qenë në besimtar si jemi, si jemi, si jemi. Mjafto thuash kush je dhe u kry. Pra, kur them unë që Andaluzia, kur them unë Cordoba, kur them unë që i pari themeluesi i sociologjisë është Ibn Khalduni, i pari mësues i dytë i njerëzimit është Ibn Rushdi, kur them unë që algjabri ka shpik algjebrën, kur them që numrat janë arab, si thot edhe Sigrid Hunge librin Dielli i Allahut shkëlqen perëndim, edhe papa lexon numrat arabisht, si thotë që numra arab, thotë s'ka nevojë për mi tregu ti kush nuk je. Mjafton ti tregosh kush je. Mjafton pra në këtë lloj përgjigjja më e mirë për mendimin tim është ti tregosh kush je. Kush është Islami? Me vepra konkrete, me veprim konkret, me mendim konkret. Në këtë lloj forme në vetvete e keqja bie. E keqja ka një betejë. Sa se ka dalë mira për balë, po i dolin vetë vetë i u bje, e mira nuk ka nevoj të reklamohet, mjafton të nxjerrë në pa. 1 milion gënjeshtra po t'jenë, vetëm një e vërtet, thuhet marojnë gënjeshtra, gjitha bje. Kurse e vërteta në vetë vete është e Zotit. Është për të përmendur që e drejta, e sakta është ligjë, gënjeshtra dhe mashtrimi është përjashtim, nuk është regullë. Rregulli është e vërteta, rregulli është e drejta, rregulli është e mira. E keqja është mungesa e mirës. Ajo është e keqja, nuk ka gjë tjetër. Thjesht nga që mungon e mira, ai duket sikur po përpiqet të godas figurën e pejgamberit apo besimtarëve, absolutisht. Mjafton që pejgamberi në Islam ta reklamojmë si duhet jetën e përditshme, të themi që kur ta bëjë një punë besimtare për sos atë, të kuptojmë që pejgamberi ka qenë njëri para se të jetë profet. Kuptojmë që pejgamberi ka qenë i pari në shoqërinë vet para se të ishin tjerë. Kuptojmë që pejgamberi ndërtoi xhami, ndërtoi treg, ndërtoi shtet, ndërtoi dije, ndërtoi kulturë, ndërtoi arsim, ndërtoi civilizim. Atëherë është mjafton të reklamohet kjo. Dhe është kryu, i ka marrë të gjitha përgjigjet njeriu. Angazhimi për kthimin e përgjigjes, për mendimin tim, është thjesht angazhim të të angazhohet merresh me të keqen dhe nuk kleko për të marrë të me të mirë me pejgamberin tonë, për ta kuptuar se kush është ai. Për të lexuar jetën e atij, për të aplikuar jetën e atij, të cilën çdo lloj shoqërie që e mori, erdhi kulmet më të ngjashme. Sigrid Hunge thotë, mjafto thotë shëtisi një herë vetëm në Cordoba, do të kuptoni thotë se kur njerëzit e Cordobas dinin shkruan dhe të lexonin nga i madhi ke i vogli, asnjë perëndim thotë akoma nuk kishte prodhuar letra. Njerëzit në Cordoba arrin shpikën civilizime, ku njerëzit në Cordoba shpikën shkencat e para, të mjekësisë, të anestezisë, të stomatologjisë, të matematikës, të fizikës, astronomisë, ku fillun të zbulën dhe të kuptojnë gjendësinë të cilën dhe mërsinë që ka dhënë Zoti, kjo ishte daveti më i mirë. Nuk ishte davet më të mirë se kjo.
s'kishte formë të mirë se kjo sesa për të prezantuar pejgamberin e Zotit sallallahu alaihi wasallam. Nëse një besimtar sot përpiqet të prodhojë diçka të mirë dhe në emër të asaj shpalose bukurinë e fesëve, të nxjerrë një arkitekturë të mirë dhe në emër të asaj shpalose shpirtin e fesë, të botojë një libër, një poezi, shpalose atë nivelin e lartë të fesë intelektuale, të përpiqet të edukojë një familje të mirë, të ndërtojë njerëzit të mirë, të ndërtojë punë të mirë, e ka shpjeguar të gjithë fen. Aty është Zoti, aty është profeti, aty është Kurani, aty janë të gjitha. Aty i kanë kuptuar të gjithë. Por ndoshta e kanë frikë minë shpeshherë, nga që nuk po jemi të rrenë, ndoshta nuk po përpiqemi ne, nuk duhet të jemi pesimist. Ka shumë besimtarë që përpiqen dhe mundohen, ka shumë që lodhen dhe kanë bërë shumë punë të mira, por duhet më shumë punë që të reklamohet, të nxjerrë pa madhështia e kësaj feje. Të nxjerrë pa madhështia e kësaj feje me vepra. Dhe nuk ka nevojë me i kthy përgjigje kërkujt. I besojmë shumë që është e pamundur që dy qytetërime përplasen, përballen njëri tjetrin dhe mos marrin nga njëra tjetra. Kë Istanbulin sot që ka mëshiruar me shpirtin e madh të Islamit, me qasjes së bizantinëve, ka ndërtuar me smendjen e një shqiptari që arkitekt Sinani ka ndërtuar xhamia të jashtëzakonshme, të cilat sot nuk shihen si përplasje qytetërimesh, por po gjithkusht vjen atje gjen një farë lloj forme inspirimin e vet në shtëpinë e Zotit. Unë do të doja të vazhdoja edhe për shumë orë, se me të vërtet është në njëtësin vete, Zoti është përbleft, me të vërtet kam përjetu atë që e keni thonë, dhe se që dhe shikusit tanë është ka qenë një përkujtus shumë i mirë dhe kam përfituar shumë. Zoti na boft të fort në fejnë ti, më këmbës të drejt në tokë dhe përfaqësues të denjtë të ti, dhe na boft të kontribuojmë për këtë fe, po ashtu edhe të shërbejmë në mënyrë sa më të mirë popullit ku jetojmë, por edhe umetit musliman. Profesor, ishte kënaqësi me të vërtet e veçantë. Sot për mua është një nga emisionet në të cilën kam përjetu gjitha të që e keni thonë. I falënderit shumë, Zoti ju shpërbleft, Zoti ju dasht. Faleminderit dhe juve. Qofshi gjithmonë mirë. Do të keni ndonjë mesazh për në fund, do t'ua lë juve ta përfundoni emisionin. Unë thjesht do shpreh kënaqësi të veçantë që më dhatë këtë drejtare të flas dhe të bisedoj me gjithë ju. I përshëndes shumë gjithë vëllezërit motrat kudo ku janë. Qofshin në mbrojtjen e Zotit, qofshin në kujdesin e Zotit. Të jeni sigurt se po na dha Zoti mbështetje, i kemi marrë gjitha, po na falë ai, i kemi marrë gjitha faljet. Po na dha Zoti mirësinë e shpirtit, me siguri që i kemi marrë të gjitha mirësitë. Kështu që lutem Zotin t'jeni gjithmonë mirë dhe shumë falënderit. I falënderit shumë. Zoti na shtoft të bukurën zemrën tonë, mbeti të shëndetshëm dhe takohemi në emisionin e radhës. I falënderit shumë, natën e mirë.